edhe pse ky turbin publik sipas ligjeve në fuqi është dashur të mbahet para se kuvendi të marrë vendim, në Ferizaj ndodhi e kundërta. Kuvendi këtushëm fillimisht kishte marrë vendim që lokacioni i ri për varresat e qytetit jetë në fshatin e vjetër, e sot pas disa javësh i ftoi banorët e kësaj ane për ta shqyrtuar vendimin e njëjtë. Pas fjalës hyrëse që patën kryesuesja e kuvendit dhe drejtori urbanizmit, debati vazhdoi me diskutime të banorëve. Si asnjëherë më parë, banorët e fshatit të vjetër ishin përgatitur që para pushtetarëve të arsyetojnë protestën kundër vendosjes së varrezave në fshatin e tyre. Sipas disa rregullave dhe normativave që na i kena gjetë në internet, e që edhe ju mundi mi gjetën në kuvendin komunal në Gjelan edhe në kuvendin komunal Prishtinë, është aprovu një leqë i cili e thotë që caktimi i varrezave të reja për një qytet me numër të madh banorëve duhet të bëhet në atë mënyrë që të jenë mbi 20 hektarë edhe që zgjidhja e problemit të bëhet minimum në 100 vjet. Na po mendojmë që kjo zgjidhje nuk është në rregull, sepse ju po i bëni varrezat në atë pjesë qytetit ose në atë pjesë na ku jetojna, edhe mbushja e asaj hapësirës me varrezat do të bëhet në një afat shumë shkurt 2 deri në 3 vjet. Edhe në më tutje prap do të lindë problemi i varrezave për qytetin tonë. Derisa ky përfaqësues i banorëve numëroi edhe 10 arsye të tjera pse varrezat nuk duhet të jenë në fshatin e tyre, me këtë rast ai përmendi edhe shumë probleme të tjera me të cilat përballen banorët e fshatit të vjetër. Madje kritikoi pushtetarët e secilës parti se banorët e kësaj pjese i kanë vizituar veç në prag të zgjedhjeve. Edhe pse në krejt takimet që keni qenë, asnjëherë nuk keni mbajtur asnjë shënim për kërkesat e fshatarëve, se me siguri dikush është preokupu të i numru ata pjesëmarrës në të sa vota të mundshme janë për zgjedhjet e ardhshme. E vërtetë, kjo, se nuk e di që mund më mujt mend dikush kërkesat e fshatarëve, ka shkruar pa i shkruar. Mos i marrni për më një herë vendimet se na kemë protestuar me kohë, na jemi ankuar me kohë për këtë problem, edhe kemë thënë çfarë fillim. Protesta do të vazhdojë deri në fund, është një pa drejtësi që na bëhet. Domthon, nuk e plotson pas një kusht për këtë destinim. Jo, dashur, më dani mi prum. Jo keni mi varrosur para dite. Unë kam varrosur mas dite kam japur çeto. Merr në parasysh ju them çeto. Varrëza fshat vjetër na kena mi dhon zot deri në fund. Derisa banorët të shqetësuar deklaronin se vendimi i kuvendit është i gabuar, në anën tjetër, drejtori i urbanizmit Lulzim Aliu u dha një shpresë këtyre banorëve. Ai tregoi se ditët e fundit për varresat e qytetit, komuna ka gjetur edhe alternativa të tjera. Tash e kemi një situatë të re që kemi kërku për qeverisë për më lavon prunat e AKP-s. Edhe është hop, është bë hop i parë. Domthonë qeveria ka miratuar. Edhe tash na si komunë kena alternativa ma shumë për me bërë zhidhje. Qështë ju këmë përmdu, kena me morë bashkë se cilën që cimë t'juve kemi morë pasyshë. Edhe zhidhja, jam shumë i bindër që zhidhja ka me qenë e knashme për juve. Interes publik, pa tjetër. Në këtë debat publik, morën pjesë edhe asambleisti nga radhët e PDK-s Gzim Haxhi Musa, si dhe asambleistja Barie Hyseni nga LDK-ja. Me këtë rast, Haxhi Musa tha, se gjatë tyre ditëve kanë mbajtur takime me banorët e fshatit të vjetër për të diskutuar se ku mund të gjenden hapësira të tjera për vendosjen e varresave. Ka opsione, kanë opsione, vetë kanë afruar një opsion që është kjo pjesa tjetër, ku janë dikon 18 hektarë. Dhe këta nuk e përmenin hiç tash. E kanë një zgjidhje, një opsion që është ofër vetëm nonën kundër, ti çose pe magjistrale, si më ina për fshat. Që janë pronë e AKP-s, shkon ata që kanë komunës. Me gjithë këtë, debati nuk përfundoi me kaq. Banorët e fshatit të vjetër ishin teje të revoltuar, edhe me kryesuesen e kuvendit, Kristina Gashi Bytyqe. Duhet me përmend Kristin. Vjen shumë keq që një kam kritika shumë të mëdha ndaj teje, por nuk pishprej. Ti e ka një banorë që të fshatit, tash nuk e ta da fshat, pavarësisht, ty atje vota, stjep, dikush vota, nuk bën më marrë në atë punë. Ti e këndosht dorën ju me që dy vota dhe ti ke pas në kuvendit. Gëndosh me thonë e dishka unë për stënëj. Bashkë që dhërë dhe ne janë këna, ludna. Oshë shumë morale, oshë një e drejt njërzore. Ke mund me mbrojt ti e korë kësh ty dhe fshatë vjetë, por e mbrojt e banuat e fshatë vjetë. Në vend e kësha thonë kërëtorë, unë e përsa rrëgë madë, nuk mund një aftu shmi në banuat e fshatë vjetë. Nëse dëmë mbrojt fshatë vjetë, përthu unë i teshe në hapë në thonë se mbrojt.
Ti nuk e ke mbrojt shokin e vjetër. E këtu, kryesuesja u kundër përgjegj. Po më vjen që ty nuk po të njeh shumë mirë. Jo, s'ke nevojë të njeh shumë mirë. Po besoj që duhesh me pas parasysh që e mbroj interesat e gjithë qytetarëve. Edhe po më vjen keq po luajn lojra politike prej fillimit, prej vendimit kur është marrë kuvend. Jo, Kristin. Jam në ekzekutiv, mas pari. Po bëre që dalim. Pas këtij dialogu, kryesuesja kuvendit doli nga tubimi publik pa ndonjë arsye tem, e nuk u kthye më as për ta përmbyllur atë. Kësisoj, debati përfundoi me një zotim të drejtorit urbanizmit, i cili tha se deri në seancën e radhës, ekzekutivi do të gjejë një alternativë më të përshtatshme për varesat e qytetit, por sipas tij, kuvendi nuk është i obliguar që paraprakisht të anulojë vendimin që ka marrë rreth vendosjes së varezave në fshatin e vjetër.